Janë zënës të shkollës së mesme Havzinera në Kukës, të cilët jetojnë në konviktin e qytetit dhe mësimin e zhvillojnë kryesisht pas diteve. Duke marrë shkas nga kjo, ata janë ngritur në protestë përpara drejtorisë arsimore në Kukës, teksa kërkojnë që mësimi pas dite të mos zhvillohet më. Sipas tyre, mësimi në turnin e dytë zgjat deri në orën 20 dhe nuk mund të zhvillohet pasi klasat janë tepër të ftohta dhe me ndriçim teje të dobët. Sot protestë kemi dalë për 9:00, ne me turnin pas dite, na kanë thënë që dalin para ditës me datën 1 tetor. Kanë qenë të pranishme kryetari i bashkisë, kanë qenë të pranishme edhe prefekturës dhe gjithë drejtoria arsimore dhe po edhe gjithë kolektivi i mësuesve. Kështu që ne kemi dalë protestë sot me qëllimin që na nxjerrin para dite. Protestojmë, çdo mësimi mbaron pas ditën 8. Gjitha të që janë këtë vikë, s'ka në hangër bukë. Kështu që dojmë më këthej para dite. Gjithë shkolla, s'kojmë se mas i ditë. Se përta është një drejtë e jona, që më banë ma shumë se dy javë, jo këtë javë, jo javë e tjetër që nëse do të kalëm para dite. Ndërko, bashkia Kuksi deklaron se shumë shpejt do të vërë në dispozicion të shkollës Havzinera godinën e vjetër të shkollës Baramcuri.